Gjithnjë më shumë shënoj rritje e sulmet në zemër të këpopulate e moshës së re në rajonet e Tetovës dhe më gjërë. Këtë e kanë konfirmuar në repartin e kardiologjisë në Spitalin Klinik të Tetovës. Si pas internistit Valon Asani, gati se 2 vite në Tetovë funksionon reparti kardiologjisë intervente. Numri pacientëve është gjithnjë më i madhë. Nga ky repart për televizionin Koha kanë teksuar se aparati që përdoret në këtë repart i njohur si angiograf, që ka qenë jashtë përdorimit për shkak të vërshimeve, sërish të shvën në funksion. Pasi që dihet se regioni i Pologut është region me popullat të dendur, normalisht që kemi numër të madh të pacientëve të cilët vinë në spitalin klinik në Tetovë për shërim. Në një periudhë kemi pas një defekt pas fillimit të apo me aparatin që cilën e evituam prej vëshimeve, tash punojmë dhe është numri i pacientëve të cilët vinë për shërim në spital është i madh dhe numri i intervenimeve të cilët ne i bëjmë për çdo ditë është në rritje e sipër, kjo është një e dhënë frapante se pacientët shkojnë çdo ditë më të rritë në grup mosh kapen nga sëmundjet koronare. Në këtë repart pohojnë se vdekshmëria nga sulmet në zemër është e lartë edhe në rajonin e Pologut. Vdekshmëria në rajonin e Tetovës është në repun mund është sigurisht që prej sëmundjeve kardiovaskulare është e lartë, por unë do të tregoj për vdekshmërinë të cilën ne e hasim këtu në sallën tonë, në me punën e çdoditshme që e bëjmë të pacientëve. Normal procedurën të cilën e punojmë është me rrezik të lartë dhe vdekshmëria në Suaza botnore është 3-5%, por fatmirësisht në institucionin ton ajo vdekshmëria është 0.1%. Në këtë repart kanë nënvizuar se pacientët të cilët kanë shqetësime kardiake të paraqiten në spital të menaxhohen ato shqetësime me qëllim që të mos u vi situata që sëmundja koronare të prolongohet, kurse çdo ditë prolongimi i sëmundjes koronare është më vështirë për të kuruar. Arsye të deri tek sulmet e zemrës janë të shumta, por ato më të shpeshta sipas mjekëve janë mënyra e jetës. Gjegjësisht regjimi higjieno-dietik luan një rol shumë të madh në sëmundjet kardiovaskulare. Në Republikën e Maqedonisë në vitin 2015 nga sëmundjet e sistemeve të qarkullimit të gjakut kanë vdekur 11.939 persona. Vlerësimet tregojnë se të paktën 80% nga të gjitha sëmundjet e zemrës, sulmit në zemër dhe diabeti tipi 2 mund të parandalohen me vizitë të rregullt te mjeku i përzgjedhur. Shkalla e mortalitetit nga sëmundjet e qarkullimit të gjakut në popullatën e përgjithshme në Maqedoni në periudhën e vitit 2010-2015 edhe më tej ka të rënë të rritjes.